lidhur me një vendimarrje të kuvendit Shqipërisë sot, që lidhej në fakt me një kërkesë të disa deputetëve dhe nuk lidhej as pak me qëndrimin ton të qartë, të palëkundur, dënues ndaj masakrës dhe gjenocidit në Srebrenicë. Dua të sqaroj që qëndrimi i sotëm i yni kishte dhe ka të bëjë sot e gjithmonë me faktin dhe vendimin e marrë prej nesh se njëri prej deputetëve propozues në kërkesën e depozituar nga disa prej tyre quhet Sali Berisha, deputeti pavarur kuvendin e Shqipërisë, i cili me vendimin që ne kemi marrë është i papranueshëm për asnjë lloj propozimi që mund të vijë me firmën e tij në kuvendin e Shqipërisë dhe siç jeni ndjeni kemi marrë vendimin që të rrëzojmë çdo propozim që mban firmën e tij. Deputeti i pavarur Sali Berisha është i shpallur non grata nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës për vepra të mëdha korruptive, minim demokracisë dhe përpasoj ky deputet sa herë që në kuvendin e Shqipërisë të depozitohen kërkesa, propozime që mbajnë firmën e këtij deputeti, ato do të rrëzohen. Për sa i përket Srebrenicës, besoj që e keni ndjekur qëndrimin ton sot. Ky do të jetë gjithmonë një qëndrim i qartë i Shqipërisë. Shqipëria i ka mbajtur të gjitha qëndrimet për këtë çështje dhe natyrshëm që i bëj thirrje kujdo që ka bërë raportime keqdashse, është që kuvendi i Shqipërisë sot ka rrëzuar një kërkesë nga i deputet non grata i shpallur nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që nuk ka të bëjë me përmbajtjen e propozimit, por ka të bëjë me emrin e propozuesit. Zoti Balla, nëse rezoluta propozohet ose një rezolutë tjetër e ngjashme propozohet dhe i sidhet në kuvend pa firmën e Sali Berishës, a do ja Partia Socialiste votat pro? Tani un kam qenë i qartë në fjalën time për këtë çështje, kam sqaruar edhe dhe në konferencën e kryetarëve të çështjes. Ne besoj që ajo që thash më lart është përgjigje sa pra nuk ka bërë fare me nuk ka bërë me Sali Berishën dhe besoj që debatin e keni ndjekur sot. Duket fyese për kudo jo vetëm këtu por kudo në rajon që në firmat propozuese të një rezolute për këtë ngjarje kaq të rëndë, masakrën më të madhe ndodhur në Europë pas luftës dytë botërore me 8000 të humbur brenda propozuesve të jetë ky person i cili mbi cilin rëndojnë edhe akuzat e thyrjes embargos, por edhe tashmë edhe shpallur non grata nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Që të jemi të qartë, e kam thënë dje në konferencë kryetarëve, po e them sot, e kam thënë seancë. Asnjë, po asnjë propozim që vjen nga Sali Berisha nuk miratohet kuvendit të Shqipërisë. Duke dalë dhe një pyetje të tej çështje së rezolutës, duke qenë se jemi vetëm 4 ditë në fundit ditë, në 4 ditë larg parë votimit në parlament në çështjen e prapë e njëjta gjë. Kush propozohet nga Srebrenica në mjetë, nga bota për teme, ne nuk marim asnjë lloj propozimi, asnjë lloj kërkesë. Edhe zotrit që përmendin, janë të propozuar nga bota për teme, nuk marim. Ndërkohë që nesër jeni ju njoftuar që do të kemi takime me grupet parlamentare, unë uroj e besoj që edhe Partia Demokratike, grupi më i madh i opozitës, të marrë një vendim për t'ju përgjigjur pozitivisht ftesës sonë për një takim dhe që të dëgjojmë njëri tjetrin, të bëjmë propozime, të bëjmë propozime kriterësh dhe pastaj pse jo edhe propozime emrash të vijmë dakord. Dëshira jonë e madhe është t'japim Shqipërisë një president mbi palët dhe një president që të përmbushi ato që përcakton kushtetuar i president. Në bëra për të shëruar, qëndrimi juaj ndaj Sali Berishës individualisht ndaj ti, apo ndaj çdo kujt që mendon se Berisha mund të bëj pjesë në grupimin e tij. Marr këtu shkas për shkak se janë gati 17 apo 18 deputetë të Partisë Demokratike që mbështesin zotin Berisha dhe janë pjesë e komisionit të rithemelimit të Partisë Demokratike. Ne thash që sot ishte shëmbulli i qartë një
vendimarrje që kishte të bënte me faktin që brenda asaj ishte propozuar Sali Berisha. Por sa të vjetë që është presidenti, ne kemi të tërë shkuar çdo lloj forme dialogu apo negociata me Sali Berishën dhe ato që të fajson në vizja e Sali Berishës. Kur do bëj publike Partia Socialiste kandidaturën e saj për president? Tani